Policisë ndërtimit, pra, inspektoriati ndërtimit, si mund t'ua quajmë, policia, shtetit, bashkia, gjithë instrumentat që ai përdor, të rreq jo vetëm vëmendjen, por tregon që unë nuk kam ndërmend të bëhem pjesë e bashkimit evropian. Sepse që një vend që aspiron për të qenë antar i bashkimit evropian, gjë e parë që ka, ka lirinë e fjalës, ka lirinë e mediave dhe ka në thelb bazën kryesore të funksionimit të demokracisë. Sot ne shikojmë një kryeministër i cili me forcën e fadromave, jo vetëm që ushtron presion mbi mediat, por ushtron presion dhe mbi vetë opinionin publik duke treguar që kush hap lojën dhe kush është kundra, do të ketë fadroma përpara. Sigurisht që të gjitha këto janë minuse që i shkojnë Shqipërisë, edhe pse shqiptarët aspirojnë për të qenë pjesë e bashkimit evropian, të gjitha këto janë hapa pas që e çojnë Shqipërinë dhe të gjithë procesin e antarësimit të Shqipërisë në BE. Ajo që unë dua të theksoj është që frika që Rama ka, jo vetëm nga pakënaqësia në opinion publik, por ai gjithmonë kërkon që këtë lloj pakënaqësie ta shtypi nëpërmjet fadromave, ta detyrojë që njerëzit të nënshtrohen nëpërmjet nënshtrimit, mendoj që do t'i vi fundi hap pas hapi. Ajo që unë dua të theksoj dhe që e ndjej gjithmonë, largimi vëmendjes nga afera korruptive e portit Durrësit, intimidimi që i bën prokurorisë për çështjen e inceneratorëve, dhe shumë veprat e tjera kriminale nuk janë gjë tjetër tashmë, janë vetëm bëjnë bashkëpunëtor spakun dhe sistemin e drejtësisë, ku në raste të tilla, kur intimidime të tilla, kur veprime të tilla në ju besoj mbani mend edhe pallatet e sekuestruara të ndërtuara pa leje, të cilat akoma nuk, jo vetëm që nuk janë sekuestruar, po kanë shkuar në një veprimtari, po themi, të paligjshme të vetë kryeministit dhe të vetë institucioneve të tij. Pra, ka kaq shumë gjëra që unë dua t'i theksoj dhe dua t'ju apërmend edhe sistemin drejtësisë, sepse përdorimi institucioneve të shtetit në mungesë të respektimit të ligjit, veprimtaria e tyre dhe mos veprimtaria e spakut nuk bën gjë tjetër veçse e bën bashkëfajtore në krim dhe e bën bashkëfajtore në cëndimin e demokracisë. Do t'jeni në protestën e 60 orit? Unë në fakt do t'jem në Bruxelles, në disa takime. Ne gjithë duhet protestojmë në mënyra nga më të ndryshme. Vërtet është samiti që të bëhet me datë 6 në Shqipëri, por ajo që është shumë e rëndësishme dhe që duhet theksojmë, të gjithë, jo vetëm deputetët, por të gjithë forcat politike, edhe mediat, edhe gazetarët, edhe shoqëria civile, e cila për hirë vërtetës, një shoqëri civile e cila... Mirë, e ndërpresim zonjën kryeministre sepse po ndërhyjnë fadroma. Shihni ndërhyrjen. Kanë nisur veprimet ekzekutuese, le të themi kështu, nga ana e IKMT-s. Po ndërhyjnë fadroma dhe po prish të pjesë, duke nisur nga kjo pjesë e resortit. Është një pamje e trishtueshme, një pamje e shëmtuar me të cilën po përballemi, po shohim. Ora është 11:23 minuta. IKMT-ja dhe fadromat janë aty që prej orës 7, ndërkohë që tani ka nisur shëmbja. Ka nisur shëmbja e resortit. Është një transmetim i drejtë për drejtë që është i vështirë të ruar shikues, qoftë për ne, qoftë për të gjithë kolegët. Të gjithë që po përcjellim tek ju sot gjithçka po ndodh. Ka nisur prishja e hotelit, një hotel i cili është me leje. E pat edhe përmes firmës së vetë zonjës Dallëndyshe Bici. Shkresën ju e pat,